kanë dalë në media si kriminele apo si një bandë kriminale apo ku diun, por nuk duhet të paragjykojmë, ato duhet të hetohen rast pas rasti, sepse mund të jenë të dëmshme në lidhje me paragjykimin, sepse nesër pas nesër pastaj do të vuajë shteti jon taksat tona. Sepse nëse ato shtetas do fitojnë pa pajisje për shkak të paaftësisë të prokurorisë dhe gjykatës shqiptare, do kemi dëm shtetit tonë ashtu. Po sepse mund të kërkojnë, mund ta çojnë deri në Strasburg dhe të kërkojnë dëm shpërblime të majme, po thoni. Patjetër. Me qartë. Softa, një mal i vërtet me përgjime që mund të përkthehet edhe në prova dhe fakte, është në këto 4-5 vjet, si thotë. Ne kemi 5 vjet në operacionin Revanshi, janë 50 fetarese, të cilët lidhen me njëri tjetrin. Nëse ne do të presim me pak durim nga momenti për cilën ne po flasim për një dosje e cila ka është ka sekretin e timor, do të shikojmë që do të kemi patjetër prova të bazuara të cilët e çojnë spakun në një urdhër arrest me mas sigurie me arrest në burg. Zoti Raja, Gjerelaja, ka qenë i ekspozuar fillimisht për publikun edhe tek ajo dhuna që u përdor nga dy vëllezër që denoncuan për atë burore. Nëse kujtonim ato shkopat e bejsbollit, lidhur me dhunën ushtruar, me shkarkimin, me valjen e shkarkimit që psuan në komisariatin e Po. Ka qenë i pranishëm Gjelal Raja? Ka qenë i pranishëm dhe ka qenë në kërkim nga policia, po s'u arrestua kur. Nuk, i pranishëm apo ndër ata që goditën personin e fjalë? Së shtitër i pranishëm? Në pamjet filmike duket zoti Raja që godet me qytën e pistoletës një nga kushurit. Okej. E kuptoj, po softa, ndjesim. Kështu që edhe po të shikojmë dhe operacionin, po themi metamorfoza 2, pamjet e parë ishte e njëjta gjë. Do më thënë që nga përgjime doli që ata merëshë me këtë me atë dhe në fakt, doli në fakt dhe pa tjetër të cilët e rënduan situatën e tyre. E njëta gjë është dhe tani, do të shikoni nga momenti me cilën do të kemi arrestimin, do të kemi një tjetër situatë, nuk do jetë kjo për cilën ne dyshojmë për aktivitet të grupë strukturuar kriminal. Sepse këta janë të ndurëthurë, nuk është vetëm përgjimi një individi, për është përgjimi disa personave të cilët lidhen në aktivitetet e tyre. Dhe kur themi grupi strukturë kriminal, nuk besoj se grupi strukturë kriminal ka të bëjë vetëm me rastin që do eliminonin Arben Dogën ditën e varrimit të një avokat, të një gjyqtari. Jo, do të jetë një aktivitet i shtrirë në kohë, në shumë ngjarje dhe në shumë vende të cilët duhet të ketë prova me siguri nga struktura posaçme SPAK-u. Prandaj me pak durim do presim sigurisht mas të arrestimit do të shikojmë faktet dhe provat që do të jenë. Nuk vetë thjesht vetëm kjo që ne dëgjojmë apo kjo për cilën është paraqitur fletë arresti. E kuptoj. Një gjë jam kurioze tani se ndjes po detajet duhet i dish ti shumë më mirë tek episodi që përmendi zoti Softa, pra ku antar të fisit Raja rrahin dhe godasin me shkop një person. Gjelal Raja ka qenë aty dhe the i ka goditur me ty të rrët. Aty kanë qenë rrëth 12 persona në atë kohë, arrestuan 7, u shpallë në kërkim 3 tjerë. Dhe në atë kohë Gjelal Raja u shpallë në kërkim? Po, pa tjetër që po ka qenë kërkim nga policia. Atër, pse kë njëri nuk akuzohet për këtë ngjarje, që është vërtet ngjarje, po akuzohet për këtë tjetërën që nuk qenë nga ngjarje? O ta kthej përgjigjen me Batuto Eriona nuk e di këtë sepse kam qenë Big Brother në atë kohë. Po e harrova këtë detaj. Dhe nuk e kam këtë informacion sinqerisht. Jo, tani logjikisht po pyes. Kemi një rajet të një personazhi. Nuk e pra se person, jo, ama këtë fakt e di që ky person ka qenë aty dhe i ka goditur me pyetën e pistoletës. Deri në 10 orë kur unë hyra në shtëpinë më të madhe. A ky Big Brother ç'të ka bër ty ke humbur lidhjet? Aty ka qenë zoti Raja ka qenë kërkim nga policia, në atë kohë ka pas një masë arresti ndaj tij. A pra ne nuk e dimë në këto momente se çfarë ka ndodhur në këto momente dhe nuk e di si ka vajt procesin në gjykatë. Avokat, besoj kjo është një ngjarje për cilën ai mund të akuzohej. Kjo është një ngjarje rëndë. Ka ndodhur ajo, e pam të gjithë, e kemi parë me zë me figurë të gjithë. Ajo është një ngjarje rëndë për cilën duhet të kishte një hetim. Personi duhet të marrë masën e dënimit për atë veprim që kriminal që ka kryer, por jo me thashë teme, se me thashë teme mund të përfundosh ti, mund të përfundoj unë, Lisi, Softa, mund të kemi probleme, sepse janë komunikime të cilat janë private dhe nuk kanë sjell pasoj pra. Ndërkohë, rasti aktual e ka parë gjithë Shqipëria që kemi veprime të dhunshme, veprime të cilat janë të rënda dhe pamje të rënda, të cilat duhesh ndëshkuar dhe kjo është e padiskutueshme. Por jo në rastin konkret. Dhe me zotin Softa, jam shumë dakord, mund të ketë të tjera prova në kuadër të grupit strukturuar kriminal apo implikim, por jo në kuadër të sigurimit të kushteve për vrasjesin që akuzohet. Kjo vepër nuk ka ngjarje, ndërkohë, në kuadër të grupit strukturuar kriminal mund të ketë padyshim
hetime dhe mund tjetë implikuar se kjo i përket rethanave të hetime. Qartë. Faleminderit, faleminderit shumë avokat, faleminderit zoti Softa. Dy gjyra të fundit bashkë me Lisin. Së pari me Durim Bamin që ndodh? Pra, aktualisht vazhdon të jetë në... Aktualisht është në Dubai, u arrestua atje. Jo, flas, ka ndonjë lëvizje përsa i përket ekstradimit të tij të ekstradimit ndjen intime. Ministria e Drejtësisë disa javë më parë i ka dërguar letrat për ekstradimin e tij, por sipas informacioneve ai është i liruar nga burgu në Dubai, pra është person i lirë, dhe ndërkohë që për sa i përket ekstradimit vijojnë procedurat për ekstradimin e tij, po patjetër që në një lloj mbikëqyrje, se nëse është liruar fare atë ekstradim do bëjmë. Mbikëqyrje policore, sepse ato aty kanë mbikëqyrje aty, domethënë nuk është që lëvizin nga paraqiten aty kur thiren, por mendoj që si gjithë personazhet e tjerë të cilët janë arrestuar dhe më pas kanë vijuar jetën e lirë në atë shtet, mendoj që edhe përsa i përket kësaj, ai do të vazhdojë të jetë që pra nuk do të mund të ekstradohet. Nuk do mund të ketë ekstradim, përderisa nuk kemi ende një marrëveshje ekstradimi me autoritetet e Dubajit. E kuptoj. Ndërkaq sot mos gabojmë, është zhvilluar seanca e kërkesës së drejtandajtit, i cili kujtojmë është i dënuar me burgim përjetshëm për vrasjen e 4 efektive të policisë. Ai ka kërkuar që të fitojë lirinë me pretendimin që tashmë i ka bërë 25 vite burg, por nuk e di, ka patur një shtyrje të seancës mos gabojmë. Ka pasur shtyrje të seancës, kjo do është në çmim gjykatës së rion, por kujtojmë tu që vetëm 2 javë më parë gjykata e lartë prishi pra vendimin e apelit për që prishi shkallën e parë dhe e dënoj me 25 vite burg, ndërkohë që gjykata e lartë e prishi vendimin e apelit dhe lanë fuqi vendimin e shkallës së parë për krimet, të gjykatës për krimet, ish gjykatës për krimet të rënda, duke rikthyer burgimin e përjetshëm. Kështu që mendoj që tashmë për drejtandajtin nuk mund të ketë më procese, sepse kemi një vendim nga gjyqësori më i lartë i drejtësisë. E kuptoj, vetëm nëse ka rikthyer atë. Ka përcen në Shqipërinë dhe shkon në gjykatën në nivele europiane, ke fjalën. Me sa di, të pak në si të shofë dhe në këto momente edhe nga faqa e Top Channel, Dajti ka kërkuar që tjetë prezent në salë në gjukatës Elbasanit, për arsye sigurie nuk është pranuar, i kanë thënë që mund tjetë i pranishëm vetëm në përmjet një videokonference me ambientet e burgut të Peqinit, pra në lidhjet drejt për drejt, por gjatë seancës ka patur probleme teknike, IT-ja nuk ka mundur të bëj lidhjen me videokonferencë vetëm për mes audios, që nuk e ka pranuar. Ka qenë arsyeja që është shtyrë dhe seanca. Po pra, është shtyrë seanca. Pra nuk e ka pranuar që të jetë vetëm me audio, po ka dashur të jetë edhe me figurë, edhe me audio. Gjithsesi do të mbahet të hënën në 13:30. Lisi, faleminderit, faleminderit për gjitha informacionat dhe analizën. Ne e mbyllim këtë pjesë kushtuar paksa aktualitetit edhe këtyre dosjeve.